21 janë rastet e reja të konfirmuar si të infektuar nga COVID-19 përgjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë, duke e quar numrin e përgjithshëm në 539. Ndërsa në Durrës nuk janë shënuar rastet e reja, duke lënë shifrën të pandryshuar, 42 të infektuar nga COVID-19. Ndërkaq, kjo e premte është e një rëndësie të veçantë për besimtarët e krishter ortodoks. 10 prej tyre janë drejtuar kishës për të ndezur qirinj apo për të bler artikuj kishtar në këtë prag pashkë, ndërsa nuk kanë mundur të marrin pjesë në shërbes për shkak të masave parandaluese për frenimin e pandemisë të COVID-19 në vendin tonë. Ndërkaq, në harkun e 24 orëve të fundit, për qarkun Durrës, janë vendosur 72 masa administrative të ndara në 53 ndaj këmësorve, 2 ndaj subjekteve, ndërkohë që policia rrugore ka tërhequr 17 leje drejtimi. Nga ora 17:30 e kësaj të premteje deri të hënën orën 5 të mëngjesit, vendi ynë hyn në izolim të plot, ku ndalohet si lëvizja e këmësorve, ashtu edhe qarkullimi i automjetit.